Në mbledhjen e fundit të kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim është vendosur që nën kryetarët e partisë të caktohen për koordinator të katër zonave zgjedhore, ku BDI-a do të garojë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare që do të mbahen më 24 prill. Kryesia qendrore e BDI-së vendosi që nën kryetarja Teuta Arifi të jetë koordinatore për Njësinë Zgjedhore numër 1, nën kryetari tjetër Sadulla Duraku koordinator për Njësinë Zgjedhore numër 2, Izet Mexhiti për Njësinë Zgjedhore numër 5 dhe nën kryetari tjetër Nevzat Bejta, koordinator në Njësinë Zgjedhore numër 6. Bashkimi Demokratik për Integrim kohë më parë krijoi shtabin qendror zgjedhor që para 2 muajve duke emëruar ministrin e ekonomisë Bekim Neziri si kryetar shtabi. Pasuan krijimet e shtabeve zgjedhore lokale në gjitha degët e kësaj partie, ndërkohë që u bë dhe promovimi shtabit qendror zgjedhor me moton "Fillojmë".